pa një që beson xhenet, nuk e mundin atë gjunahet që mos pendohen. Nuk e trashin gjunahet që mos pendohet, nuk e bllokojnë gjunahet për të penduar absolutisht. Gjithmonë pendohet, gjithmonë i kërkon falje Zotit. Pse? Sepse ai beson se xheneti më shumëti që kanë të janë të penduarit, thot Zoti në Kur'an, el-awabin, për njerëzit e penduar shpesh dhe shumë. Çfarë thon dietarët kur komentojnë këtë ajet? Po mos ishin gjunafçar, nuk do të kishin kërkuar falje. Po mos ishin gjunafçar, mëkatar, nuk do të kishin kërkuar falje. Do të thon, në xhenet pas ka shumë gjunafçar. Po, e vërtet. Po çfarë të veçantë kanë këta gjunafçarë që në xhenet i kërkojnë falje Zotit, thonë Zot më fal. Për këtë arsye ka thënë Beyoni Sallam, kullu bani adam khata wa khairu al-khata'ina tawwabun. Të gjithë bita Ademit janë fajtor, gabimtar, e më të mirët janë ata cilët i kërkojnë falje Zotit.